Mirë. Si e rezulti bari? Mirë, si e një. Si a shtetit jemi në, po Universiteti Bujësor si i ka punët? Universiteti Bujësor i ka punët shumë mirë, po më lejoni të bëjnë qikë në korejgjim në prezentimin që bët. Po? Unë nuk jam dekani fakultetit të Universitetit Bujësor, po jam rektori Universitetit Bujësor të Tiranës. Okej. Okay. Ju kërkoj dhe ju sjell në vëmendje që Universiteti Bujësor ka 5 fakultete dhe ka 5 dekan të tjerë. E kuptoj dhe për këtë lapsus ju kërkoj undjes. Ju lutem. E megjithatë 5 fakultete, po janë ja 6 pedagog që sikur sa pedagogu larguan dhe u pezulluan edhe u morën masa. 6 apo 11 apo 6 ishin vetëm për ngacmime seksuale. Shiko, më bjen keq që më duket të se nuk mund, nuk sikur s'ka kuptim shumë biseda kështu si po e bëj. E para një herë janë aq sa ne kemi artikuluar, janë 6 pedagog. Okay. Askush nuk ka thënë 11. Media mund i bëj dhe 111 dhe është punë e medias. Dakor, unë ju pyeta, nuk ju imponova. Ju lutem, më dëgjoni tani. Më pyet pra tani më dëgjoj. Po, më dëgjoj ti mua, duket në këtë moment. Janë 6 pedagog. Okay. Dhe ne kaç kemi thonë dhe kaç janë? Pra nuk janë 11 sekondë që janë lutimi. Dhe reagimi ndaj pedagogëve ka qenë në konsiderim të kërkesave, problematikave, të vërejtjeve që kanë ngritur studentët me kohë, dhe natyrisht gjitha këto me kalimin e kohës, pasi shqetësuar situata, ne kemi rianketuar dhe kemi risjen vëmendje opinionet e studentëve, dhe natyrisht këto probleme janë evidentuar disa prej tyre në një numër pedagogësh, sekondur e tash, dhe janë marrë masat përkatëse. Masat përkatëse në kupton që për këta zotrin që dikur kanë qenë pedagogë janë kaluar për ndjekje penale, se ngacmimi seksual është vepër penale, nuk është diskutimi i brendshëm i fakultetit. Ne, po. E para një herë është një rast për ngacmime seksuale. Okej. Tagri i universitetit dhe tagri im si rektor shkon deri në krimin hapësirave studentëve dhe oferimit të organeve të drejtësisë. Okay. Që do të thotë, pedagogu është hequr nga detyra, është shkarkuar nga detyra, do të thotë, studentët mos jenë në presion, dhe nëse pas nëse, në qofë se organet e prokurorisë të drejtësisë e tjera me radhë do të kërkojnë hetime të mëtejshme, ne jemi të hapur. Por nuk është universiteti që të shonë ndjekje penale këtë gjë, në përgjësime seksuale, po janë vetë studentet që duhet të procedojë. Nëse ju keni, tani se nuk du t'i futem kodit dhe procedurës penale, por nëse ju keni informacion për i vepër penale, si kur eksiston një farë detyrim i vogël... Jo, nuk po thema, nuk po akuzë për gjë, po ju pyes. Jo, në regu. Pra, unë kam indicje, do me thëmë për këtë gjë, kam konfirmime të studentët që ma kanë konfirmuar këtë gjë mua, nëse kërkojnë, mund të deponojnë në organet e drejtësisë, edhe të ndiqet penalisht, po nuk është të tjera universitetin, si kundër e pashe dhe pak më parë, dhe ju artikuluat të këtë. Pa tjetër, po e dipë se kam gullë dhe ju pyës, sepse nëse nuk ekziston nga cimimi seksual, do të thotë që aji është ishë nga puna pa drejtësisht. Tani lutem, qofse është hequr nga puna padrejtisht, atëherë ajo çështja është në prokurori sot. Nëse pastaj unë do vete në gjykat lidhur me këtë çështje, dhe nëse gjykata gjen një veprim pa drejtë të universitetit, atëherë do. Po kjo është një gjë që do t'ja lëmë të nesër mes. S'mund të bëjun hapa, nuk është jo, ka drejtë kjo gjë. Patjetër. Ndërkohë shkaqet e tjera për këto masa që në lidhje me aftësitë, zotrimin e lëndës. Shkaqe, ti them mund lutem. Shkaqet e tjera lidhen një person është larguar për shitje tekstesh. Okej. Okay. Është gjë e përhapur. Një person është nuk është larguar, por është hequr nga lënda. Dhe është hequr edhe njëkohësisht është nxjerrë nga qarkullimi edhe teksti që ai kishte. Natyrisht ky që një opinion që ishte ofruar nga studentët, ne bëm verifikimet e nevojshme dhe rezultoi i drejtë kërkimi kërkesa e studentëve dhe natyrisht është marrë dhe masa përkat. Okay. Një pedagog tjetër është larguar për mikmarrje. Mm-hmm. Një pedagog është
është transferuar në një pozicion tjetër në fermën eksperimentale që ka universiteti, për profesionin që kishte, dhe u gjykua që do të ishte më i dobishëm atje se sa aty ku ishte. Dakor. Po janë të kësaj natyre, dhe një pedagog natyrisht është deklaruar, nuk e kemi larguar ne, pasi për 2 muaj nuk paraqitet në punë. E kuptoj. Po nuk është, po ky fundit nuk është i këtyre kategorive. Këta ishin zot pedagog të rinj apo të vjetër të universitetit? Po le të themi, shumica të rinj, kryesisht të rinj, domethënë, po dy janë të vjetër. Personi për tekst është relativisht në mosh, edhe personi për mitbarri është relativisht mosh. Qartë, ustallar domethënë të kësaj pune. Ma lejoni batutën të paktën. Ndërkohë, do doja të dija nga ju zoti Mustabelliu, e parashitje teksteve, ndoshta nuk e di si është situata te bujësori, po të paktën në një fakultet tjetër që nuk po ja përmend emrin, është në mas, pothuajse çdo pedagog shet librin e vet. A ekziston një mekanizëm që të ketë paktën në një lloj strukture që të jenë qoftë edhe të autorëve të tjerë apo në mas që ju keni ndërmend merrni që mos të jetë ky imponimi me detyrim për shitjen e tekstit këto gjetje të çut. Ose të paktën në rishikim të çmimesh të paktën. Tani e para një herë që teksti, për shembull teksti që ne po flasim që për cilin pedagog është pushon nga puna. Nëse nuk duhet me vetëm një rast, ë, më kupton drejt. Do të flas për parimin. Po mirë, dakor, dakor. Po mirë, jo ta mbaroj lutem. Teksti për cilin po flasim, domethënë është nuk besoj se bëhet fjalë për një çmim. Po, nëse si tani, ai që ose ofron një çmim minimal, ju mund të thoni që jo, ma nuk është nuk ka që si dar, nuk është i vogël. Një tekst, le të themi me çmim 1000 lekë reja, nuk më duket një çmim shumë i madh. Megjithatë, pak rëndësi ka kjo, rëndësi ka fakti që universiteti me kohë ka krijuar të gjitha mundësit, facilitetet që pedagogu të qoj tekstin, librarin universitare, të libri universitar, dhe shë libri universitar që e trekton tekstin, kundra i qmimit të miratuar në fund të ti, të kanonosën e shpia botuse, dhe këtu mbyllet historia. Okay. Pra, ekziston një mekanizëm. Dhe mbi, po pa tjetër, dhe mbi 99% të teksteve shiten në këtë mënyrë. Tashi, unë nuk po them se tani të fundë do të bënë zjarë dhe them vetëm këtë rast. Nisë. E kam shtirë të ketë një rast tjetër, po nuk përjashtohet si mundësi. Në rastin konkret, teksti ishte në librin universitar, por një parti, një sasi kopje se këti teksti, i kam bajtë të pedagogu dhe krasë shqipjeve që bëshi në librin universitar, pedagogu shiste dhe individualisht, këtë që një gjë e filmuar nga studentët, ata në vivuan shumë mirë, në naturisht në manë masë ekstreme. E kuptoj. Me kuptova mekanizmin për çështjen e tekstit, ndërko do dohet të kuptoja pak mekanizmin për çështjen e mitëmarjes. Po? A keni ju një jeni duke ndërtuar një mekanizm se si ta shmangni absolutisht, apo jeni duke vendosur ca ura komunikimi me studentët që ky problemi i mitëmarrjes dhe i korrupsionit edhe i provimeve me para edhe kjo gjë se çfarë? E para një më vjen keq që për një gjë që unë nuk besoj që universiteti jam i bindur për këtë gjë. Universiteti bishop ti në pikë referencë lidhur me këtë çështje. Nëse po flasim për këtë çështje vetëm më të mëdha fëmia apo vetë kolegët e mi, për të mos lejuar këtë shitje për të shmangur këtë mitëmarrje abuzive. Dhe ne në mënyrë të përvitshme, dy herë në vit, bëjmë anketime dhe studentët. Ky është një standard i vendosur këtu e 3-4 vite më parë. Në fund të çdo semestri, ne bëjmë anketimin lidhur me problematikat që kanë studentët para fillimit sezonit provimeve. Kjo punë është bërë tani për semestrin e parë, ashtu si mund të bëhet dhe në qeshorë për semestrin e dytë. E dyta, ne kemi një anketë online, që studentët kanë akses për të shfaqur të gjitha opinionet e tyre. Dhe ju edhe unë e kuptoj shumë mirë, po edhe publiku, që në një marrëdhënie të tillë ka dy palë, një palë që jep dhe një palë që merr. Kështu që, mos pasja këtyre indicieve të nxitura nga studentët, ne na penalizon ose na pamundëson të evidentojmë se ku është rasti dhe çfarë duhet bërë. Pra, te i këtyre sistemeve të anketave që ne bëjmë në mënyrë përvitshme, si shtash, dy herë në vit, dhe këto shërbejnë edhe për të mundësuar
vlerësimin e performancës akademike të stafeve akademike, e që e vështirë të gjesh një rrugë tjetër, do më thëmë vështirë. Okay. Ndërkohë, do të flisja për Plakosin, duke sigurisht të mbyllur një herë mirë historia e protestave të studentëve, por ndërkohë një pjesë e kolegëve tuaj në universitetet e tjera të Tiranës vazhdojnë të kenë her pas here përplasje me Ministrinë e Arsimit dhe me qeverinë. Qëndrimi juaj, cili është në raport me kuadrin ligjor aktualisht, reformën në arsim, a është cënuar, a s'është cënuar pavarësia e universitetit, po flasim për universitetin ndoshta më të pavarur që ne kemi, që është bujësori. Ma autonom. Faleminderit që më bën këtë pyetje. Këtu, natyrisht, në Shqipëri është një numër i madh pedagogësh, se cili ka pikpamjet e tij, menditet e tij, edhe e mendon si mendon ai. Unë jam një nga ata persona që në fillimet, kur është hartuar ligji që ne kemi aktualisht, ligji 2015-ës, ne kemi pranuar, do më thënë, në sensin që këj ligjë në raport me ligjën e mëparshëm, që u anullua, kishte disa risi pozitive, që i vinte më mirë në punë universitetet në logjikën e nxitjes ose futjes universiteteve për krimin e të ardhurave. Është për ta syje që nëse universitet, SPAK-u, ose unë kam bindje për të gjë që unë një universitet mund të quhet i tillë, apo më saktë më falë se zgjat ashtu, nuk mund të quhet i tillë nëse nuk bën tre punë themelore, që janë mësimi, që janë kërkimi, që është kërkimi, dhe që është transferimi i njohurive të biznesi. Kjo treta, për mua, është gjëja më e rëndësishme, dhe kjo është gjëja që është më pak dohet në Shqipëri. E kuptoj. Nuk dua të them, unë nuk kërkoj në i plamur për të gjë, për të thënë që ne e bëjmë shumë mirë, e ne nuk e bëjmë shumë mirë, po ne në fakt ndoshta kemi një lloj veçantie që ne kemi një fermë eksperimentale në universitet, okay, të cilën po përpiqemi ta kthejmë në një qendër fondare të demonstrimit fushor, e cila të jetë në dobi të universitetit, në dobi të studentëve, në dobi të fermerëve, në dobi edhe të Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural për ofrimin e kurseve trajnimi të bujqësi e të tjera të kësaj natyre. Vetëm që do ma lejoni pak batutën, është shumë interesante që universiteti më i mirë në Shqipëri, le të themi, të paktën sipas akreditimit është bujqësori, një nga ministrit me më shumë buxhet është bujqësia, ndërkohë bujqësia shqiptare dhe fermerët shqiptar janë praktikisht në rend sklavopronar dhe ndoshta shtresa shoqërore më në zgrip të ekzistencës nga ata që punojnë. Do të thonë vetëm papunët janë më keq se fermerët në Shqipëri. Shumë paradoks tipik i bukur shqiptar kë. Po në qofë se, më falni, në qofë se mund të them që nuk është ta mamë kështu si që a thoni juve këtë gjithë. Ta mama, po, sa largë jam realitetit unë për shumull. Se ndërkohë shumë protestat e fermerve që i hedhin produktet e tyre në treg. Ata kanë probleme, kanë munges veterinerësh, munges specializantësh. Këtë gjithë, nuk kemi, kemi 300.000 kantina, po 2 enolog në gjithë Shqipërinë, kështu që më kupto dhe mua drejtë. Shumë, unë ju kuptoj juve, po dhe ju duhet kuptoni mua, që në Shqipëria është 28.000 km katërore, dhe në tërë këtë si përfaqe 28.000, që sigurisht nuk është shumë e madhe, ka plota raste që janë problematike kështu si të ndritoni juve, po ka dhe plota raste në të vërtet që situata është krej ndryshe. E kuptoj, di, kemi raportuar me kënaqësi ato raste. Po pra, dhe këtë duhet të themi dhe shumë e rëndësishme, ajo që unë jam duke të tentuar tani bashkë me Ministrinë e Bujqësisë të bëjmë, është që të përgatisim në mbështetjen e fermerëve manualet e praktikave të mira në bujqësinë shqiptare. Sepse është vërtet që në bujqësi ka me 10 raste që fermeri nuk ka me çfarë shqehet, dhe unë po ekzagjeroj, ashtu se kundër ka me 10 raste që nivelet e fitimeve dhe përfitueshmëria është e lartë. Por ama, më lejoni të them dhe një gjë, që bujqësia është një aktivitet ku përfitimet e ekonomisë së shkallës, i themi ne ekonomikisht, apo përfitimet për shkak të ekonomive të mëdha, janë relativisht të kufizuara, sepse konsumi në bujqësi ka kufi. Ne të dy nuk kemi, unë s'kam ndërën, po ne mund ham mëngjes tani, dhe ne mund ham 5 herë mëngjes. Ne do ham një herë në fakt, apo 5 herë drek, apo 10 herë drek, dark, të natyre. Sisoj, konsumi në bujqësi ka një kufi biologjik, dhe kështë një faktor që mundëson ose pa mundëson nivellet në rritje
të fitime si pas ekonomive të shkallë. Pra të me tjerë tjera, me bujësi, vështirëse mund bëhesh në njeri pasun. Me thënë drejtën, Holanda është kundër kësaj që ju thoni në shkallë, në çdo shkallë. Por me bujësi, Italia është kundër. Po ju përmend dy kundër shëmbujt më të famshëm të Europës, Holanda, që ka akoma më pak tokë se ne dhe shumicën e ka mbi plinda, dhe Italia që ndoshta e ka 30% të GDP-së, edhe pse ka modë edhe bujësi, më kupton, patëllxhana dhe këmisha. Kështu që kam përshtypjen se ndoshta qasja jonë kombëtare nuk është e dhura ndaj bujqësisë, qoftë edhe universitetit tuaj. Ndërkohë nga universiteti bujqësor janë punësuar ekselentët në shtetë, se nga këto të tjerë, nga shkencët sociale, kemi punësuar gjithë ekselentët. Nuk kam informacionin e duhur, di që janë, ne kemi të cilë një numër studentë, shifra është diku rreth 130-120 studentë, Në thëmë drejtë, nuk e di ku vion procesi. E këtë. Shpresoj që e të shumë një. Letë shpresojmë se ata po, ekselendet e bujqësis, po, vërtet duen punësuar në mënyrë imediate, se që shkencëtar, shkenca është ndërkombëtare, kemi plot në këtë vëndin tonë. Zoti Musa Belliu, ju falenderoj shumë për kohën. Okej, falenderoj juve. Gjithë mirat. Ishte në linjë telefonike, miqtë të dashur, Bari Musa Belliu, rektori i Universitetit Bujqësor të Tiranës, folëm pak për ato skandalet e vogla mes pedagogëve dhe studentëve në Bujqësor dhe pak morëm pak kohë me bujqësinë.